Nëse ai përket kryeministrit, besoj e mbani mend mirë ditën kur ka hapur fushatën zyrtare, që hapi zyrtarisht fushatën, në atë takimin aty vetëm me kandidatët dhe deputetët, që më shumë se sa një ceremoni e hapjes fushatës për mua u duk si një vaki kur ai që kishte thirrur krye ishte për të thënë deputetëve dhe kandidatëve se a ne nuk do kemi postera, nuk do kemi billboardera, nuk do harxhojmë lekët e qytetarëve kotë me kotë, por do të angazhohemi për mbjellur temë. Ara shumë të kemi dëgjuar gjithë nga kryeministri. Por, fill një ditë më pas, vetëm po të bëni rrugën Tiranë Elbasan dhe në hyrjet e Elbasanit, keja 20 postera në dhejtë të kryeministrit dhe është një poster i kryeministrit me dy kandidatët që i dy rivalet e ti politikë. Qfarë bërë ndryshoj mëndje si pas teje kryeministrin, Saliu? Ajo që e bëri si pas me e nëshoj mëndje, një janë sondajet e brëndshme që i kam treguar kryeministri që nuk është aqe letë gara me Zotin Berisha dhe Zotin Meta, sa që ishte më parë me Zotin Kuremani dhe Zotin Pasha, pavarësi se jeni në zgjedhje për kandidatë. Nëse, realisht në këto zgjedhje, po shohim një rritje si pas me që e kam vërtetuar dhe në sondajet ndryshme edhe ke sondajet e juja që kanë zjarë Euronews e shprejnë një rritje kandidatëve. Sidomos jam të punin dhe nuk është një rritje që ka pak ndikim, por është një rritje që mund sjell dhe ndryshim rezultatin në disa qarqe që janë qarqe të rëndësishme dhe qarqe që Rama... Të mbetemi tek posteri i fushatës, ëh? I kthehemi fushatës. Duke mbetur tek posti i kryeministrit, qarta e kryeministrit me postën që ka drejtuar, ka vërtetuar se kandidatët e nxjerrë nga ai në këtë zgjedhje nuk janë kandidat personalitet, pra nuk janë kandidat karakteri, nuk janë kandidat që kanë pasur një bagazh.